Kur valzojnë djemi lirë, jam vetë vetja. Kështu e njës rëfimin për raundion Evropa e Lirë, kampioni I botës në vallëzimin modern, 13-Vjeçari Andi Ismaili nga Gostivari I Maqedonisë së Veriut. Titulli më të mirit në vallëzimin modern, Andi e filloi në kampionatin botëror në Podčetrtek të Slovenisë që u mbajt në nëntor dhjetor të vitit të kaluar me pjesëmarrjen e garuesve nga 32 shtetet botës. Ky nuk është titulli I parë për Andin, ai u shpall kampion bote në vitin 2021 në kampionatin që u mbajt në Poloni, ndërsa në vendin e parë u korrozua edhe në garat evropiane. Ky është shmimi I 4 në vitin 2019 mora vendin e parë në Poloni, sikurse në vitin 2021 në vitin 22 u shpalla kampion në dy kategori të vallëzimit jazz dhe modern tha Andy. Ky nuk është titulli I parë për të, ai u shpall kampion bote edhe në vitin 2021. Ky është shmimi I 4 në vitin 2019 mora vendin e parë në Poloni, sikurse në vitin 2021 në 42-shën u shpalla kampion në dy kategoritë. Andi është në zonës shkollën fillore Goçe Delçev në Gostivar, ndërsa me vallëzim filloi të merret qysh nga mosha 8 vjeçare, inspiruar nga valltar të tjerë të cilët, siç thotë, I ndiqe me ëndje në rrjetet sociale dhe në YouTube, ndërsa më pas filloi të vizitonte në një shkollë baleti në qytetin e lindjes. Unë fillimisht kam parë disa valltar në YouTube të cilët më inspiruan më shumë në rrugën e mëtejshme. Gruaja e dajësim dërgonte vajzat e saj në një studio baleti ku këtu ku jetoj, dhe unë shkoja her pas here të vizitoj. Një ditë mësuesja e baletit mëftoi të vallëzoja dhe impresionua shumë nga talenti im, kështu që unë vazhdova I bindur se do të arrija, thot Andi. Suksesin për të arritur, Andi ja dedikon familjes së tij, të cilët I ka dhënë mbështetje të madhe, ndërsa babai I tij Fatoni shoqëron në gjithë garat ndërkombëtare. Sikur çdo fëmijë tjetër, edhe Andi ka ëndrrat e tij. Ndoshta të jetoj në Amerikë, sepse atje mendoj që kemi më shumë mundësi që të gjithë valtarët të realizojnë ëndrat tona, thot ai.